vitin pas ti. Ai nuk hyn në garë, sepse nuk hyn në debat, sepse kur asnjëherë në jetën e tij, në aktivitetin e tij politik, nuk ka kryer ndonjë punë në cilën mund të thirret. Asnjë shërbim për këta qytetarë të vendit, gjithë aktivitetin e tij politik nuk e ka kryer që mund të referohet, do të thonë, e kam bërë këtë veprim ose këtë veprim që ka përmirësuar jetën e qytetarëve në këtë drejtim ose në atë drejtim. Mandati i tij zgjati vetëm 52 ditë. Jo, nuk është ashtu. Ka 15, jo, ka 15 vjet që është në politikë. Ka sa bon, 10 vjet që është në parlament. Është pjesë e institucioneve. Është pjesë e institucioneve. Dhe duke qenë në opozitë, ti kontribon në menaxhimin e mirë të proceseve nëpër të cilat po kalon, duke i korrektuar veprimet e qeverisë, duke propozuar ligje, duke kontribuar në procese madhore. Ky është kundërshtari më i madh i të gjitha proceseve që e kanë sjell Kosovën këtu kusht. Kundërshtari më i madh. Ktheni në historishën. Nga Rambojeja, kundërshtimi i marrëveshjes së Rambojes. Kundërshtimi i shpalljes i shtetit pavarës Kosovës, shpallje me 17 shkurt. Në gjitha, pa përjashtim, rënd, njëra pas tjetërës. Me kauza fiktive, të rreshme, mashtruse, në mënyrë është të vazhdueshme, pa dhënë asnjë kontribut. E merren në kontributin që kam dhënë unë për kohën sa jam në politikë, ose ka dhënë subjekti im nga vitit 89 e këndej. Unë jam njëri ju ma me fatë. Por nuk...